Kemi dhe gjuar topik dhe Bebe Rexha me këngën Chain My Heart, ndërkohë që tani do të flasim për reperin e njohur Kozma dhe me sa duket është zbuluar arsyeja vërtet e ndarjes së tij me ish partnerin Fjolla Myftiu. Dhe duket se Livia e reperit të njohur së bashku me Fjolla Myftiu bëri me njëherë bujë në mediat roz. Ai e konfirmoi lidhjen përmes një postimi në rrjetet sociale ku postonte një foto me një brune seksi, por pa zbuluar atë. Pak muaj pasi e bën publike lidhjen e tyre, erdhi lajmi se ata i kishin dhënë fund dashurisë. Fjolla në fakt ishte në një lidhje Skype përgjatë një emisioni ku zbuloi se pse është ndarë edhe nga reperi Kozman. Njësish çdo gjë papritur, nuk e kam menduar ndonjëherë lidhjen me një personazh të njohur, thot ajo, pasi jam shumë person privat. Aq sa zgjati ishte lidhje e mirë. Lidhja jonë zgjati gati 6 muaj, 3 muaj pasi u bë publike, ne vendosëm që edhe të bashkëjetonim, thot kështu make-up artistja. Sipas saj është ndryshe kur ke një lidhje private, ndryshe kur je në një lidhje me një person publik, pasi je në presion se çfarë do të thotë publiku. Më pas ajo tregoi se familja saj e ka pritur mirë pasi duan vetëm lumturinë e saj. Por nuk ka përfunduar me kaq. Ndërsa duke folur në lidhje me bashkëtesën Fjolla, tha kështu: "Kur bashkëton me një person, mëson se si është ai në të vërtetë. Kemi pasur pëlqime të shumta, por patëm disa dallime në karakter që vëmë pengesa në lidhjen tonë. Erdhi një moment ku nuk u ndjeva mirë dhe vendosa që të ndaheshim edhe ishte mirë për shëndetin tim mendor. Mos pajtime në ide të shumta, unë dua paqe dhe harmoni dhe kur hyn në mes ide si xhelozia, toksiteti dhe ndjenja negative, gjërat edhe ndryshojnë në fakt. Vlerat e mia po cënoheshin, çdo mashkull shqiptar, thot ajo, është posesiv. Është person shumë mirë, shumë i mirë, por ndonjëherë dashuria kthehet në xhelozi. Nuk mendoj se do të kemi ndonjë ribashkim në të ardhmen, përfundoi kështu Fjolla Myftiu, e cila kishte mbaruar shkollën për art dhe gazetari. Sidoqoftë, urojmë që të dy të kenë bërë rrugën, zgjedhjen e duhur në rrugën e tyre, por njëkohësisht ne do të shkojmë tek hiti, gjithsesi është hit, ai që ka sjell Kozman, Mike dhe Onat në një bashkëpunim trio me titullin e këngës Amore.